Dy biznesmen janë prangosur nga policia e Korçës pasi dyshohet se nëpërmjet një skeme mashtrimi përfituan 1.5 milion dollarë. Të prangosurit janë Foto Kapurani, administrator në disa kompani betoni dhe shtetasi Dhimitër Metollari. Sipas prokurorisë, Kapurani në bashkëpunim me shtetas të tjerë ka krijuar disa subjekte në Qendrën Kombëtare të regjistrimit për të krijuar shitje fiktive ndërmjet kompanive. Në analizave primeve hetimore në periudhën 2011-2014 janë kompanit Kapurani Vajra, Kapurani Trans, BEÇI COMPANY dhe Fur Beton. Në përmjet dhe primeve fiktive janë shmangur detyrimeve tatimore në vlerë totale mbi 170 milion lek të reja, ose rreth 1.5 milion dollar. Para një viti, policia Durrësit ka sekuestruar pransuksit 5 kg kanabis dhe arma automatike në kamionet në pronësi të shtetasit Foto Kapurani. Policia në atë kohë bëri të mundur arrestimin e dy punonjësve të kompanisë Kapurani Trans.